Tezja, si po ndjesh që kemi po nusën sot? Kam shumë emocione, po jam shumë e gëzume edhe i kam të pyetje për të. E ki pyetje? Shumë pyetje. Nani, qa mendon për nusën? Po, shumë e gëzume, kur me e gëzume si më po. Ne jam Kunata. Dhe unë jam Tezja. E, na sot, unë i kom jap gjykimet e mia, po sot Tezja kam jap gjykimet e veta për nusën. Edhe e kam një listë shumë të madhe për të, me Po shumë të ma vesh një pyetje. pyetje që po më na mja bo. Mas pari du me ditë si është si gru. A i din këto traditat, me gatu, me fshi. Edhe kum dëgju që është e Amerikës, kështu që do të me qu pare kënena. Bravo, tezja. Që farë tezja ka, ma përshen. Edhe këto mu ma, qëri që sa i mirë është, mu ma moj që shto e. Qyre nik, tezën e kam që aty. Okej. Tezja është ma e vogla, është e ma e vështira që kjo. Okej. Kështu që sillu mirë, si të hesh, Ato kam më dash nuk Gam, premën, si të hesh, duhet m'ja marr dorën. Ta na i përqaf edhe gjyshën, se gjyshja është dyqysh biznesmenke, ka pore shumë. Kështu që ku shefa si biznesmenke. Hajde. Po ma qysh? Si, a je mirë? Mirë te. Mita jam. Qe, Pre, pre, pre. dorën Edhe tash gjyshës. O, bërë me shafe pak që që je zemër. Qe, mirë te. Nita, që që te? Edhe e kam një shumë dhe mirë për ti. gjyshën, gjyshën. O, bukuroshë, o, që shkam. Dorën nik, dorën me. Dorën nik, nik. Po, mirë tjera, mu të dy duhet që në gjyshës, e? O, Ja me mua. Dorën, dorën. Bravo! Teze, para se marrë buka, a keni me vazhdu me pyetje? Që që shtyna i qikën e vogël, o djalë. Gruja. Nuse, a din me maru buk? Po, di me përsit me zemër. O, më me përësit, po tani e përësit, po dush edhe me maru. Po, a di qa po unë? Po, di me ru. Po, se nas pranojna në sizde. Flizde, bue, di. Flizde, Bue, flizde. Po, edhe, edhe. Okej. Kejtë në Krejtin, krejtin. Gjysha, a kina i pyetje te? Po në kom pyetje shumë e bukur, me e mirë s'ka që më thonë. Me fshi, din, Po, kjo çfarë me fshi? Po, shi une, a ki pare? Pare të beta, po. A, Edhe po, pare ja, të forta, Amerika e fortë. Amerika forta. A ne e shën të me Ka fortë, kjo Western Union, a milionere. qysh? A, jo, me Western Union, me... Ose në kuferin bjen kështu? Edhe atë dhejt. Teze që po duket Hills Restaurant. Shumë bukur, edhe jam shumë unë dhe me nëzis po pres me provu bukën këtë. Sa s'kam hongër sen, të prit për më ardhë të hongër këto, se e di që ushqimin e konë. Aha, jo na kemi prit veç pak, ama jemi të prit. Gjyshë, sa përshen? Qëre. Që din nam, që? Që e bukuroshi. Faleminderit. Hajde të bojna një gëzuar për nusën që keni sa Hajde gëzuar. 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 Op, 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 op. Hajde teze. Për në fillim na ka orë sallata. Dy sallata. Am pja nesë me hungër. Gjithë. Gjysha, teze. Që më ka një tërpi. Se dhe se në sallatë dhe. A bëdhe me... Shumë e mirë. Mere pak qëre mishi, se kemi nuk që jemi në kara. Shumë shihet mirë. Shumë, a? Deri sa këta janë konë të i bo pyetje nusës, unë do shta me ja bo një video afër bukës, veç me pas se sa e shishme është, krejt na ka knaq. Edhe buka erdhi, jena duke shiju, edhe besoj lafët i kanë kry me nuse. Yes. A jeni të lumtur? Për tani. Me ka mush bukën, me ka mush barkun hilce. A të pëlqen ani? Shumë mirë. Boft mirë. Qëre, qëre. Oj te zolu ha buk. Na jena shumë të lumtur me nusën, dash fjala është për vjerën edhe për, no, nejse për gjyshën edhe për Shumë tezën. faleminderit për nusjet, ushqimin tepër të mirë na ka bërë. Kokë si ushqimi s'mi hongër. Edhe po mu faleminderit që më kënaq shumë, tepër jena kënaq, po s'po më lojnë me fu, po mu gjithë ma ka tonë. Shumë e lumtur jena, shumë. Edhe unë, edhe unë, edhe unë jam kënaq. Amo, edhe unë, gjithë i kënaq. Yeah! Ushqim ka.